Sopranoja shqiptare Ermonela Jaho është tashmë një emër i njohur i operas në skenat botërore. Ky vit për të filloi me një interpretim të personazhit kryesor në operan Manon në Londër. Dhe pas 7 vjetësh, në fillim të prillit ajo rikthehet në skenën shqiptare me Madame Butterfly në teatrin e operas dhe baletit. Ermonelën e kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë nga New Yorku, ku ajo banon në ato intervalet e shkurtra mes angazhimeve të saj me operat më të mëdha të botës. Ermonela, mirë se vini. Mirë se ju gjoj për shëndetje juve Kelta dhe të gjithë shqiptarve mbar botës që na ndjekin në këtë momente. Për shëndetje Ermonela, juve korët sukses dhe kritika mjaft pozitive për interpretimin e Manon Lescaut, të kompozitorit masnej në Londër në fillim të këtij viti. Dhe Londra ka qenë një qytet që ju ka sjell fat në karrierë, apo jo? Mund të na flasësh pak për ndjesat e tua për këtë interpretim të fundit? Është e vërtet, po jo vetëm Londra, në përgjithësi për një artist në çdo vend ku performon, ajo bëhet shtëpia e saj, le të themi, dhe ai sinqeriteti dhe disiplina dhe serioziteti që artisti jep në çdo lloj vendi kur i them, kur i thon, është diçka e rëndësishme për çdo teatr në cilin këndoj. Londra në veçantë ka një vend të rëndësishëm për mua. Dhe të paktën të marrin fillim në viti 2014, unë e kam filluar duke kënduar rolin e Manon Masne, e cila u prit, kjo opera u prit me shumë entuziazm. Dhe më pas, kjo që thjesht fillimi, sepse më pas kam qenë në Paris, në Bruxelles dhe jam kthyer pikrisht para 4-5 ditësh jam kthyer në New York. Për sa i përket kthimit në Shqipëri, është një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe që kthehem pas 7 vjetësh, dhe emocioni është shumë i madh, është emocioni aty i një fëmie, le të themi, që kthehet në shtëpinë e saj dhe kërkon nga ajo shtëpi pret dashuri dhe pranim, le të themi. Nuk e përshkruaj dot kënaqësinë që mund të ndjejë një njerëz kur kthehet në një vend kur ka kaluar shumë etapat e jetës së tij. Po, Ermonela, ju ktheheni me një rol në një opera që është shumë e dashur për ju, ju keni folur edhe më parë, që ishte opera më e dashur e nënës suaj. Mund t'na përshkruani, ju lutem, se si po e prisni këtë interpretim? Dhe si e zgjodhët këtë opera për të interpretuar në Shqipëri këtë radhë? Është shumë e vërtet. Madame Butterfly është një rol shumë i dashur për mua, ka një vlerë tepër sentimentale, mund të themi se ishte një ndër rolet më të dashurat në nënstime dhe unë jam rritur që fëmijë me lakuar, duke lakuar këtë personazh. Duke u kthyer në memorie, gjithnjë kam menduar, e kam konsideruar rolin e Madama Butterfly, e kam lidhur me femrat shqiptare në përgjithësi. Sepse roli Chocho-sanit, do me thënë Madame Butterfly Chocho-san në japonisht, kur i thonë Butterfly, është për mua është mishërimi i shpirtit të një femre. Sepse dashuron si një adoleshente, shpreson si një fëmijë dhe sakrifikohet si një profete. Edhe mund të them që këto janë virtyte kaq të jashtëzakonshme dhe kaq të forta, që unë i ndjej, do me thënë tek, ose se cili prej nesh i ndjen tek gjitha gratë shqiptare në nëna tona, për ato sakrifica e tjera tjera që kanë bërë. Dhe kjo që është më tepër zgjidhja e këtij titulli. Është një emocion jashtëzakonisht i madh, sepse mbart me vete, jo thjesht, sepse po kthehesh në vendin tënd, po sepse ka këtë mal të madh me emocion nga ana sentimentale, nga ana emocionale, le të themi, dhe ja dedikoj këtë opera, këto dy shfaqje që unë do këndoj në teatrin e operës dhe baletit, ja dedikoj të gjitha nënave, motrave dhe femrave shqiptare, kudo në botë që janë, edhe atyre që na kanë lënë, edhe të brezave të kaluar, sepse femrat shqiptare janë femrat me një virtyt të jashtëzakonshëm. Kështu që është një omazh që unë dëshiroj, domethënë, të bëj me këndimin e këtij roli në teatrin e operës dhe baletit. Një urim shumë i ndjer dhe juve përveç Chocho-sanit dhe Manon Lescaut keni interpretuar Violetën e Traviatës së Verdit, Suor Angelikon, po të Puccinit, Ana Bolenën e Donizetit dhe të tjera heroina si këto. Cila është sfida juaj më e madhe kur kaloni nga një rol në tjetrin duke pasur edhe parasysh që shumë nga këto heroina kanë patur një fat tragjik? Në fund të fundit është shumë e vërtet ajo që thatë, ju janë të gjitha role me një
me një bagazh shumë të madh emocional, që përfundojnë gjitha në tragedi, le të themi. Dhe janë të gjitha role që japin, kanë ato ndjenjat, shprejnë ndjenjat humane të idealizuar, janë ndjenjat humane të idealizuara përsëris, dhe sepse janë të gjitha, le të themi, është ajo forca e femrave, forca e shpirtit femëror që arrin nga dashuria, nga sakrifica deri në vetë sakrifikim, kur i thon, dhe mendoj, dhe ndoshta kjo është edhe ajo e përbashkëta që gjej unë si Ermonel, e ardhur nga një femër, e ardhur nga Mesdheu, nga Ballkani, i kemi këtë lloj mënyre, këtë lloj mënyre të shprehurit, çdo gjë e kemi me shumë pasion, me shumë zjarr. Edhe ndoshta kjo është edhe ajo karakteristika, mund të them, e nga ana teatrale dhe të shprehurit tim si artiste nëpërmjet zërit, në të cilat ndjem më shumë komode kur këndoj këto role. Sfida është e madhe, po në një farë mënyrë është edhe një shkarkesë emocionale që një artist bën duke gjetur vetveten në këtë role. Nuk po them që gjithmonë duhet mendoj për veten time që do mbaroj në ato anë tragjike, po sidoqoftë më përmbaj në një ngarkesë të madhe dramatike që besoj na ka shoqëruar ne shqiptarve, po edhe historinë e Ballkanit edhe në ditë sotme. Ndoshta kjo është ajo e përbashkët që ndjen edhe më afër vetes. Po Ermonela, pas shfaqeve në Shqipëri, pas Madame Butterfly, cilat janë angazhimet tuaja të mëtejshme? Angazhimet janë të shumta. Fillojnë që sot, le të themi, me një skadencë kohe 5 vjeçare, por unë shijoj çdo moment të jetës time, sepse mendoj që lumturia profesionale nuk është thjesht një destinacion, por një gjendje shpirtërore e konstante që të shoqëron gjatë gjithë rrugëtimit të udhëtimit si artiste. Në mënyrë specifike mund të them direkt mbas Tiranës do këndoj Madame Butterfly përsëri në Hamburg, do kthehem në Paris me Traviatën. Kam debutimin e rolit Amelia të Simon Bocanegrës në Francë përsëri, kthehem në Londër me Bohem, Traviata në Vjen, do jem në Moskë, në Bolshoi me Anna Bolenën, e edhe kështu me radhë, domethënë, edhe vitet që vijnë. Por shijoj çdo ditë, çdo moment jetës time, sepse nuk mund të mendosh vetëm pikën e arritjes kur nuk shijon edhe çdo hap, edhe me vështirësi të rrugëtimit tënd si artiste gjatë gjithë jetës tënde. Po Ermonela, për kuriozitet për shikuesit tan, çfarë është një aktivitet që ty të pëlqen të bësh përveç të kënduarit, që sigurisht është puna jote, më fal, pasioni yt? Po, tjetër gjë, më pëlqen shumë të merrem me psikologjinë e fëmijëve, studioj shumë, domethënë, natyrat e fëmijëve, sidomos fëmijëve në nevojë, sepse aty ku është vështirësia më e madhe humane, le të themi, aty një artisti e merr edhe frymëzimin e tij, sepse në fund-fundit artisti jo vetëm psikologjinë e fëmijëve, po e kanë fjalën psikologjinë humane në përgjithësi, sepse artisti flet me gjuhën e zemrës, dhe nëse ti nuk je sinqert për atë mesazh që do japësh në teatr, nuk e vërtet dhe mendoj që nuk e bën atë detyrën tënde si artiste. Po, Ermonela, ana tjetër që më tërheq më shumë. Faleminderit shumë dhe suksese në shfaqjet e tua të mëtejshme. Faleminderit. Ju faleminderit juve për hapësirën që më dhatë. Faleminderit.